Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka dekretuar bashkim dedjen për një mandat të dytë në postin e kryetarit të gjukatës kushtetuese. Dekretimi i kreut të shtetit vjen në përfundim të procesit konsultues me përfaqësues të partive parlamentare. Në dekretin e presidentit thuhet se presidenti i Republikës Bujar Nishani në mbështetje të ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjukatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë dekretoi emërimin e bashkim dedjes kryetarit gjukatës kushtetuese. Ai lindi në 13 mars 1970 në Dibër, diplomuar në Fakultetin e Drejtësisë të Universitetit të Tiranës. Ai ka punuar si gjyqtar në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë dhe më pas deri në vitin 1998 si gjyqtar në gjykatën e apelit Tiranë. Prej vitit 1998 deri në vitin 2010 ka ushtruar detyrën e gjyqtarit në gjykatën e apelit Durrës. Në muajin maj të vitit 2010 është emëruar antar i gjykatës kushtetuese. Përbërja e gjykatës kushtetuese për të rihet çdo 3 vjet. Në 1/3 e saj sipas procedurës që ka caktuar ligji, gjyqtari i gjykatës kushtetuese vazhdon në detyrë deri në emërimin e pasardhësit të tij. Zgjedhja e antarit të gjykatës kushtetuese bëhet me shumicën e thjeshtë prej 70+1 votave në sallën e parlamentit. Para miratimit në parlament, kandidatura duhet të nënshtrohet një seancë dëgjimore me pyetje të antarëve të komisionit të ligjeve. Gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë përbër nga Bashkim Dedja, kryetari i gjykatës kushtetuese, Vitore Tusha, antar i gjykatës kushtetuese, Sokol Berberi, antar i gjykatës kushtetuese, Admir Thanza, antar i gjykatës kushtetuese, Altina Xhoxha, antar i gjykatës kushtetuese, Fatmir Hoxha, antar i gjykatës kushtetuese, Vladimir Kristo, antar i gjykatës kushtetuese.